150 deri në 180 lek shitet 1 kg qep në këtë periudhë në tregje apo dyqane, nga 70 lek që ka qenë më parë. Report TV kreu një vëzhgim në disa tregje në Tiranë dhe të gjithë thonë se këtë çmim nuk ka qenë asnjëherë më parë kaq i lartë. Produkti që ka psuar si mjet moshën e mosh qepa. Ne nuk majmë mend as në vitin 97, kur kanë qenë rumujat, kjenë shi qep mbi 1100-1200. Sot qepa 1300-1400 me ton, dhe kosh me kilë, vazhdo në tjetë 1500-1700-1800 lek. Shmimi qepës ka qenë 600-700-500. Ka blokos trektia, s'ka. S'ka pun, ja. Shift, gjithë tregu, 2-3 veta. Kja ka qënë vitri e këti. Dyfishimin e të shmimit të perimes, që përdoret masivisht në shtëpit e shqiptarve, tregtarët e lidhin me mungesë të prodhimit të mjaftueshëm në fushat e vendit. Tani është një periudhë shumë e vështirë për këtë qepën dhe mungesa e tregut të vendit, mungesa puntorëve, mungesa gjithë, edhe ka vajtur këtë çmim. Qepa dhe karrota është ngritur më shumë nga gjitha se ikin edhe jashtë, po edhe nuk ka shumë. Është paksuar malli, edhe ngrihen çmimet kur paksohet malli. Është rriti gjysë për gjysë, të dyja. Nga 700 e 600 janë bërë 1500. Vjetë e hudhën qepën korqas, dhe si mjetë nuk molli, molli më pak edhe ngritën çmime. Të ndodhur në këto kushte, qytetarët detyrohen të blejnë më pak qep. Shumë të shtrenjta, njerëzit nuk i përballojnë dot. Rrogat janë të vogla, pensionet e vogla, janë të pa përballueshme. Marrin njerëzit dy kokra, tre kokra, sepse qepa është një gjë që hynë në çdo lloj gjelle me përjashtim të mëlsirave. Kjo situatë përkon edhe me fundin e sezonit të qepës së vjetër dhe pritet të vijoj deri në daljen e treg të prodhimit të ri. Me sa po shikon do vazhdoj akoma, deri sa të dalë qepa e re, deri sa shpreson të normalizohet çmimi qepës. Rritje të ndjeshme të çmimit deri në dyfishim kam pësuar dhe karota me 20 lek më tepër, lulelakra me 110 lek më tepër dhe brokoli me 120 lek.